Ka caktuar dhe arrest në burg për 2 persona, arrest në shtëpi për 2 të tjerë dhe ndalim të daljes si shteti për disa të tjerë, përfshirë këtu edhe zyrtarët policia ashtu si ti e theksove. Si e vlerëson këto masa nga perspektiva ligjore dhe nga ana tjetër a janë të mjaftueshme për të garantuar në vijim edhe hetimin pa ndikim politik? Masat kanë efekt parandalues, por masat nuk janë garancia e ndëshkimit, sepse një person deri në momentin që dënohet me vendim të formës të prerë, prezumohet i pafajshëm. Madje edhe vetë SPAK-u në deklaratat që ka për informimin publik ose për shtyp, e thotë në fund të çdo potavinet njoftimi që të gjithë masat dhe të gjitha hapat procedurale që ndërmerren nuk kanë vlerë në kuptimin e fajshmërisë, sepse çdo person prezumohet i pafajshëm. Qartë. Marsit, nga ana tjetër, do doja të ndalesha tek një tjetër çështje, tek aktiviteti Ervin Salianit, ku duket se nga një ran po sfidon deri diku edhe autoritetin e zotit Berisha dhe po krijon edhe fraksione brenda Partisë Demokratike. Si e ke parë gjithë televiziet, a mund thuhet se Partia Demokratike tashmë po ndahet në 2 kampet e kundërta dhe sa e rrezikshme mund të jetë edhe kjo përçarje për stabilitetin e Partisë Demokratike? Lëvizja e Salianit është një lëvizje që duhej në këtë moment. Ama problemi që ndron që Saliani nuk e ka legitimitetin në kuptimin e para është i përjashtuar nga funksionet publike, për shkak të dënimit që ka. E dyta nuk gëzon mbështetjen e strukturave drejtuese. Konkretisht zotit Berisha. Sepse shiko, Saliani dhe çdo Saliani tjetër që mund dali ka një problem Gresela. Mund të ketë masën 2%, 3%. Atë masë 30%, 20%, 40% sa kanë ngelur e ka zoti Berisha, të ish elektoratit dikurshëm demokrat. Kështu që kushdo që do të dojë të bëhet drejtues asaj partie ose të fillojë lëvizje politike, nuk e bën dot pa negociuar me zotin Berisha. Pra, edhe nuk i duhet Saliu, po dhe i duhet Saliu. Ky është problemi. Nga ana tjetër, a mund ta destabilizoj, po them, totalisht Partinë Demokratike dhe ta dobësoj opozitën përballë mazhorancës të gjitha këto lëvizje tashmë që po ndodhin brenda Partisë Demokratike dhe këto zhvillime të fundit? Mendoj që çdo diskutim dhe çdo debat është i shëndetshëm. Problemi qëndron në rezultatin dhe në subjektet që iniciojnë atë. Në rastin konkret, a do japi rezultat Salianit ata që e mbështesin? Kjo është pyetja. Qartë. Mendoj që fakti që kanë ndëshkim penal të formës së prerë, sidomos për kallëzim të rrem, e penalizon. Fakti që është i përfolur në lidhje me lidhje kriminale, në lidhje me funksionar të pushtetit socialist, e bën atë një figurë të delegitimuar. Mendoj që ata që realisht mund të gëzojnë një farë legitimiteti, po marr për shembull zotin Tomro Alizodi, më bën përshtypje fakti mos veprimit të tyre. Qartë. Nga ana tjetër, Berisha ka folur edhe për revoltat e Partisë Demokratike, që thotë se do të ndërpriten vetëm kur ky regjim të arkivohet. Si duhet kuptuar e gjithë kjo strategji, Marsit? Ka 4 vite që flitet për revolta, për mosbindjet civile, për revolucione, edhe vetëm gjë që kemi parë është që zoti Berisha rreziqet kryetar dhe që shtura e besnikëve vazhdon. Qartë. Nga ana tjetër, si i ke parë edhe akuzat e zotit Berisha sa i përket dosjes së Ballukut? Akuza politike. Mundohet të përfitojë. Akuza politike në kuptimin që nuk kanë lidhje me hetimin, edhe me kuadrin ligjor. Mirë, Marsit, për ta mbyllur nga ana tjetër, a mund të jenë gjitha këto deklarata për të ushtruar presionet ndaj kryeministrit Rama dhe nëse këto akuza janë të vërteta, a kemi vërtet një krizë të brendshme serioze në qeveri, sepse Berisha ka theksuar se pas komunikimit të akt akuzës, Balluku shkoi direkt në kryeministri dhe sipas kreut të Partisë Demokratike ka kërcënuar qartë kryeministrin e Shqipërisë Edi Ramën. Zoti Berisha ka treguar që ka një imagjinat goxha letrare dhe që ditë krijoj narrativ, problemi është që nuk ditë të japi rezultat. Pra gjithë krimtaria e tij do të ishte e vlefshme dhe legjitime në momentin që kjo krimtari do prodhonte ndëshkim. Ajo që zoti Berisha ka është që mundohet të përndodhin ngjarjet, pra çdo gjë që ndodh, qoftë edhe në kuadrin e arrestimeve të SPAK-ut, qoftë në emërimin e një figure politike, qoftë në shkarkimin e tij. Krijon disa histori, sikur të gjithë këta i kanë shërbyer Ramës pra, Rama ka vjedhur pafund nëpërmjet tyre, i ka marrë lekët dhe në fund po i hedh në rrugë, kështu që këta janë thjesht viktima. Jo se janë të fajshëm, thotë, por që të gjithë janë viktima. Fakti që
ka këtë lloj amnistie e bën të dyshueshëm rolin e tij. E qartë. Mirë, Marsit, të falenderoj shumë për gjitha informacionet kemi arritur në fund. Faleminderit. Mirë të nderuar teleshikues, kemi arritur tashmë në fund, do të bëjmë një përmbledhje se çfarë diskutuan ditën e sotme, pam një panoramë të tensionuar dhe komplekse pra nga seanca plenare e Kuvendit të Shqipërisë, ku përplasjet mes mazhorancës dhe opozitës shpërthyen për çështje si arrestimi Belinda Balluku dhe dosja e Akshit tek deklarata e zotit Berisha që flasin për revoltat e Partisë Demokratike dhe vjen e kuqe kundër bashkëpunimit me krimin. Në qendër të vëmendjes qëndrojnë dhe institucionet e drejtësisë dhe roli i tyre në garantimin e llogaridhënies, ku SPAK pojton raste më të ndjeshme të abuzimit me fonde publike, ndërsa Kuvendi dhe Këshilli i Mandateve përballen me sfidën e mbajtjes së rendit institucional në mes të krizave politike dhe protestave opozitare. Dhe nga ana ndërkombëtare, tensionet mes NATO-s dhe Rusisë tregojnë se siguria globale kërkon vigjilencë dhe diplomaci, ndërsa zhvillimet ekonomike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe politikat e presidentit të SBA-s Donald Trump tregojnë se edhe brenda vendeve të mëdha sfidat politike dhe ekonomike ndikojnë drejt për drejt tek qytetarët. Ne me kaq shpembyllim ditën e sotme, bashkë do të shihemi sërish ditën e hënë. Deri atëherë, mirupafshim.